Ndërsa Thazira ka lënë pa ujë shtratin e lumit Kir, më njëherë ai nuk është lënë bosh, duke u zëvendësuar me mbetje urbane të qytetit të Shkodrës. Mbeturinat përshkojnë rrjedhën e lumit, ku më pas këto materiale e përfundojnë në det, duke krijuar një ndotje të madhe dhe një panoramë as pak të këndshme në këtë periudhë sezoni turistik, ku numri i pushuesve është gjithnjë në rritje. Shkaktari i kësaj ndotje është vetë dora e njerëzit, që i hedhë mbetjet jashtë vëndëve të përcaktuara, që me shtimin e prurjeve në kohreshjesh me rrën nga rrje dhe ujtë. Kjo është një problematike vazhduashme që nuk po gjenë zidje, për këtë situat nuk reagon askush, ndërsa banorët e fshatit ku që janë të rezikuar si në kohë fatësire edhe kur të njësë në reshjet, kohë kur kiri të vërshoj brënda banesave. Aty nuk asë një shenë për lumin kjo në shkodër, shtrati ti në afërsi të fshatit ku që shkëtyrë një vend depozitim inerte shëmbetjesh, Lumi Kir është nga më të rëmbyeshmit, por devimi e rjedhës e ti përshka këtë ndotjes së shtratit, pasot me dëmë të më dha. Me gjitha të, nga koha kura i nisi të trajtoj si mundësi për shkelsit, askush nuk ka ndërhyrë, kurse vendasit rezikon në gjithdo kohë.